Ju që më hajna nuk ka shtet, por do t'ua konfiskojmë pasurinë e pajustifikueshme. Konfiskimi i pasurisë së fituar në mënyrë të paligjshme nuk është as hera e parë që po përmendet, e madje as nuk është kurti i pari që po e thot. Qeveria e tij ka nisur tashmë një hap tjetër, bazë shtesë ligjore në këtë drejtim. Shënjestër do t'jenë zyrtarët e politikanët. Indox në këtë epizod merret me gjahun e nisur për kapjen e pasurisë e fituar me krim. Sa realitet mund të bëhet kjo? Sa mund të përdoret ky mekanizëm për të përsekutuar opozitën, partit që deri tash ishin në pushtet? Kush do t'jetë shënjestra e kësaj nisë më të re ligjore? Zbardhën për herë të parë detaje nga dokumentet e kësaj nisme. Flasin persona të përfshirë direkt në procesë.